Tani na sqaro E para do na trajtoni si një qenie njerëzore. E para të respektojmë si masim njerëzit si njerëz dhe jo si vota dhe si pesha elektorale. Po flasim këtu për ligjin. Ka një ligj që parashikon që ne e kundërshtojmë procesin. Unë po them, ne e kundërshtojmë. Çfarë pretendimi keni? Çfarë pretendimi keni? Na e sqaroni pak çfarë pretendimi keni. E keni me media, me zotin Shehaj, me numëruesin? Jeni shumë çuditshëm, bëni pyetje jo Ne nuk e kuptojmë çfarë pretendimi. Po më një ta sqaroj, të sqaroj edhe një herë nga fillimi Po ju pretendimin sqaroj. që e keni ndërtuar. Është krijuar një situatë në Zazon 40 tek Stani Frashëri. Mbi një kuti e cila është hapur me fletë votimi të palosur njësoj, me tre vula dhe disa fletë të palosura bashkë brenda njëra tjetrës, që është problem që hedh indicie shumë serioze. Po pse nuk e bët Gjithashtu këtë? e kemi bërë, unë nuk kam qenë prezent, kam qenë në terren, kam qenë në zyrë të tjera.